Më mbajnë mua këto mos bjerë. Ë? Më mbajnë mua këto. E, mos më bjem brenda lam namur, duke të rejqyr vitit. E, ma greqia shumë, ka iskici. Po këtë qa shkarë kusë eshte, tani? Qa shkarë kusë ishkë këtu? Shkarë kusë ishkë mërë. Do me them, po më bush të rezervari, për dhe shkarë kusë. E, dhe... E, dhe... E, po e tja tje? E, a i e tani, ky ka njëllë urë, pjasko. A njëllë farco. A i ku të tjena lagjën tuaj? A i tjene lagjën anë gjakë. Ky është në mënyrë kur ton kur betë shu rëbesh paluar furit e mëdhatë. Ja i kanë, bej, për kujdes mos bjesh brenda, me kujdes, shumë kujdes. Në të tashë. Dhe për amë pinotër të në sonë. Sa metra është poshkën? Sa viti është me kërë dhe se vaja pa kushetit? A, me vaja viti, sa viti e në vetë? A i shalja dhe është këmadhe, a i gjithë këmadhe. A e është nga gjithë këmadhe. Shrava me dhe me lija, të e fisha dhe vinofes me të. Në shkuret në shkuret. A fshati vend turistik. E, ne e se këtë rezervuarore. Po ke në një leka, ku shka na ju emigrantët, një motor skaf, e të pëj një fshat turistik atyre, një fshat, fshat verofë. Se do të avë dhe la gjakarat, po se e pritur. La gjakarat, a tje më ta një motor skaf, a tje një qadra, a tje në një qurë. E dhe gjiro, e? Do karë verore. Një më të shumë. Me që kini vajtë kur beti, vë, në nashkojnë e këtë. Sa metrë është diga e gjatë? E është 200 metrë. E? Nuk e di sa ku duhet është. O 9 hektarë, 5 hektarë.